2 metra ma shkëllë qunë ko? 1 metra shkëllë. Ku 1 metra? Jo, së është 1 metra, ti metrat e përshta. Kjo është... Ja, pa së s'ke puna... E tutë është a? Jo, më nësi tuta, unë i... Ska rëmësi... Unë e këmë thonë një që në tutën pos. Urla. Falim dhejtë. Gjelo? Urla. A di kongë në Samedit? Po, gjukës, lejmëza, lejmëza. Ashtë konga tezës aja? Ja, në të di, gjukës. Ka një teze që ka emnin Lemza. Po, e ja ka knu, a teze Lemza, a teze Lemza. A teze Lemza. Knoje, tangoj tani e mësoj ritmin. Hade, vërna. Qo sa me? Se doj mi knu. Me knu. A teze Lemza. U se di. Nise ti se bashkë knuje. Hajde. Kajt bashkë. A teze Lemza. A teze Lemza. Sa het për meni. A teze Lemza. A teze Lemza. Bro. Qështë? Bravo, Lemza. Që shërbë një farë atmosferë, file mija, pëshe muzika, humori, të nabyjnë. Se dipëse, Samet, du është me refuzu? Ishtë një situatë që është diçka që e refuzuva, për që të arsujet. Hade, kalëzëm shua situatë. A? Ti, di që kur ti unë këtu kam qef me i zgjithë problemet. Qëfar situatë? Pa tjetër? Me pa tjetër. Reality show është këtu. Këllim të një me thamë, në valën. E do ka bën një folën besë. Çfarë dënimi me femna? Tash. A ban dikush për shembull me pos çdo herë me femna diçka, kurse janë gjithë të njëjtat. Kush ka pos gjithë me femna diçka? Çe këta. Kush? Në puthi do. Ai e puthi ato, ai këta, ai këta unë, domethënë. Kam do mi puth. Jo se po duku kam po. Kush po do me puth? Ja me bën dosh, për shembull dikush so ka orë me dikan. Ja kse jo. Kallëzo kush për ki qef me të puth vill ja japi mundësi. Jo, jo. Serëzisht. Shamo thash. Abdo me të puth Preda. Jo, jo, s'po tham. Abdo me të puth Maria. Abdo me të puth Marcela. Si jo. Thash kur të bëndë. Elizabeta. Jo, jo. Kur të në janë. Rënesa. Rënesa, si jo, se si. Jo, jo, s'po du, po qështu kene situatët, apë kuptën. Se jo, edhe tjetra ke e 100 të herë, dhe me thonë e 2 të herë, ose e 100 të herë, përgjësi që përmenet, pëse s'po e për publik, pëse si aktiv, pëse kështu. Edhe ata 4 vejta, 5 vejta. Se prej dhe flok, e 2 të herë dhe 100 të herë është 98 midis. Tash, ja thuhet e dyta, e treta, ose thuhet e 90, e 100, për shemb. E dyta herë pe hajnov, e 100 herë përgjësi pe kejtëve që përmenet pse si aktiv, pse s'po jep për publik, pse kse. E se ti e din, ti mund është edhe më smeja, po në përshemb që e... Dhe se që kumon bëll edhe pak e pëdi. Ja, s'pëdi. Kumon bëll, përse e jo tash. Sa shë cika dhe dje.